Në operacionin për shuarjen e zjarrit në pyjet e Kalimashit, ku rrezikoi bllokimi i tuneleve të rrugës së Kombit, ka marrë pjesë edhe një ekip i zjarrfikësve të Shkodrës. Drejtori i këtij reparti, Agron Dibra, tha se në angazhimin e tyre ka marrë vlerësime mjaft pozitive nga qendra emergjencave civile, pasi për 10 orë kanë punuar pa pushim në këtë operacion tepër të vështirë. Me sa kam komunikuar me strukturat e emergjencave civile të Kukësit dhe me drejtorin e zjarrfikësve të Kukësit, kanë marrë vlerësime maksimale për punën që kanë bërë dhe për angazhimin që kanë pasur. Këtu kanë bashkëpunuar me strukturat e zjarrfikësve të Kukësit, me emergjencë civile të Kukësit dhe me strukturat tjera që kanë ardhur në këtë rast Kosova, aeroporti Rinasit, Komza, Tirana, Durrësi, të gjitha ata që kanë pasur mundësi me dërgu mjete dhe forca në këtë operacion. Dibra tha se zjarrfikësja me ekipin shoqërues nga Shkodra u dërgua në Kalimash me kërkesën e autoriteteve të emergjencave civile për të ndihmuar në përballimin e situatës së krijuar. Momentin që është dhënë urdhri nga kryetaria e bashkisë, kryetaria e bashkisë është kërkuar ndihmë nga përgjithësi i emergjencave civile të prefekturës Shkodrës zoti Plomdani në kuadër të angazhimit të tatë strukturave të emergjencave civile për rastin e Kalimashit. Në moment ne kemi dërguar grupin e punës me një automjet me 4000 litra ujë dhe me 4 efektiva, ku kanë ndaj deri në orën 15 të ditës nesërme, kanë ndërhyrë 3 vatra zjarrit, në gjithë mundësi që kanë pasur, pavarësisht se kanë kanë kushtet e mosnjohjes zonës dhe zjarri ka kanë i jashtëzakonshëm. Reparti zjarrfikësve Shkodër ka në gatishmëri 7 automjete. Zjarrfikësit e Shkodrës 7 automjete që janë në funksion me ujë, të gjitha janë në gatishmëri të plot dhe gjithë efektivi është në punë sipas grafikëve dhe sipas situatës gatishmërisë. Ndërsa po filmonim për këtë kronik, reparti i zjarrfikësve njoftohet për një zjarr në grup të re. Stina e verës me temperatura tepër të larta i kërkon në gatishmëri në çdo moment zjarrfikësit.